Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. MC Kresha dhe Lyrical Son janë një dyshe që mbushin sallat e koncerteve dhe në këtë sezon veror, prenotimet kanë qenë të shumta për dy artistët. Por performanca e fundit e MC Kreshës dhe Lyrical Son nuk ka shkuar siç duhet, pasi teksa por performonin në sken, një person nga publiku ka hedhur një shkrepse në sken. Kjo ka revoltuar MC Kreshën, i cili në moment ka ndaluar performancën e tyre duke thënë se kjo nuk është mënyra se si tregohet dashuri për artistin. Repiri i bandje tha se për këtë performancë dy artistët nuk ishin paguar dhe u larguan në mes të performancës, i cili u ndosh edhe nga Lyrical Son. Drenas, nëse doni me tregu dashni, nuk është dashni duke gjuajtur artistin me shkreps. Nëse mendojmë se kemi ardhur për para për të kënduar, ne kemi ardhur pa para për të kënduar, faleminderit, ka thënë reperi. Kujtojmë që trendi hedhjes së gjësendeve në skenë nga fansat teksa artistët performojnë është një siguri e shprehur në të gjithë botën. Rreth një muaj më parë, ylli shqiptar me famë botërore Beberexha u godit me telefon në fytyrë që i shkaktoi lëndim dhe mavjosje afër syrit.